Për shkak të luftës së dytë botërore, ku ish bashkimi sovjetik humbi mbi 20 milion qytetar, në Ukrainë ndjehet ende mungesa e meshkujve. Aktualisht, Ukraina ka 2 milion meshkuj, më pak se femra. Kjo vjen edhe për shkak të moshës mesatare shumë të ulët të meshkujve, e cila është 67 vjeç. Ndërkohë në Europë kjo moshë është 78 vjeç. Pjesa perëndimore e saj është bashkangjitur Ukrainës pas luftës së dytë botërore. Përbëhet kryesisht nga krahina rumune e Besarabis, polake dhe krahina të tjera jo ruse. Lviv ose Leopol do të jetë kryeqyteti i ri i Ukrainës nëse rusët pushtojnë Kievin. Lviv ka qenë një qytet që u bashkua Ukrainës në vitin 1945. Më para i ka qenë qyteti Polonisë dhe madje dhe kryeqyteti i saj në periudhën e mesjetës. Pas luftës së dytë botërore, Ukraina ka qenë anëtare e OKB-s me të drejta të barabarta me Bashkimin Sovjetik, pavarësisht se ishte Republikë e tij. Ukraina ka qenë fuqi bërthamore, ajo i dorëzoi raketat me premtimin se Rusia dhe SBA do të ishin mbrojtës të saj. Historia tregoi dhe njëherë se traktatet që nuk mbështeten tek armët janë copa letre pa vlerë.